plan. Gjithku një plan. Kur? Absolut, që njësër. Njësër? Pra ne kemi arda, për të konsatu. Nuk matet rana me hapa, mërë burë edho që ajo... Po, sotri, ne kemi arda për të konsatu problemet. Hapsira publike do të ketë tabelet e veta. Dhe asë gjërim Bashkis. Pa tjetër, keni drejt. Por ne s'kena drejt, heq ma ju, vetëm ju keni drejt. E, mirë të shumë. Po ju me nuk ka pun mirë e të mërë burë edho. Nuk ka pun mirë. Po me thonë, tu është plazhi publik. Unë jam pensionist. E kupton se sa marrë një pensionist? Do kemi jarë, pra zotri, ti identifikojmë problemet.